Ky është momenti kur edhe ata të cilët thonë që ne nuk e besojmë horoskopin, kur vjen ky çasti, jam e sigur që e ngren pak zërin e televizionit, e dëgjojnë me vëmendje për të kuptuar nëse këto që thuhen dalin të vërteta apo jo. Do të kemi në këto momente me astrologun Jorgo Pulla parashikimin për muajin korrik. Mirëmëngjes Jorgo, mirë se erdhe. Mirëmëngjes Mirë Jeta. Faleminderit dhe hera e parë në këtë studio bashk. Një të përgjithshme para se të futemi në detaje. Si do të jetë muaji korrik për 12 shenjat e zodiakut. Çfarë lloj muaji do të presim për të përjetuar? E muaji korrik është muaj vendimtar dhe nëse do të flisnim në atë ditorin ose çfarë ndodh, është muaji më ideal i 19 viteve të kaluara. 19 viteve. Vite, u duket çudi. Po si ka mundësi? Këtu do të ndalloj. Vini re çfarë ka ndodhur këtë vit. Se sa edhe çështje nga më të ndryshmet. Dhim në muajin e gafores, muaj gafores. Korriku është muaj gafores? Ndikime, po si nuk diskutohet që ka të bëjnë me gaforen shumë, dhe gafore ka, por qëllon nga do njëherë, që mund të themë unë për shumë në muaj janari, shkuri, për shumë, jo, muaj shkuri, për, ose janari, që është britsjapi, ose ujori, që është e kështu me radhë, por jo, ndodhe ndikohen planetet. Këpse unë jam i dëshirur me planetet, edhe them planetet, kur janë planetet, në një kënd perfekt, e, është edhe i muaj, ose Ajo shenjë që i përket atyre planeteve. Të mësojmë pak astrologji. Nëse planetet, ose ndryshimi i ashedentes dhe ndikimi verior, që në një kënd trekëndësh, e bëhet nami. Mos jesh pa para, i ketë gjitha mbarë, sepse të vinë pa pritur. Ky muaj do të thotë që Zoti, ta bie rreskun tek dera, po duhet ngrihesh vetë ta marrësh, edhe po e morë, që ta marrësh, domethënë. Juve do ta merrni sepse ngrihni mëngjes herët, kështu që kjo. Është nuk diskutohet. Faleminderit dhe të lumt goja të gjithë, unë dua ta marrin të gjithë sepse sa më mirë të jenë njerëzit që na rrethojnë, vetëm të mira ka dhe kjo është e padiskutuar. Po duhet vi ai rrësku te dera se çojmë ne e marrim. Nuk diskutohet, jo ka shumë që nuk çon se rrin në kafene. Ajo çka ndos, në këtë muaj do kemi. Dhe jemi akoma, nëse do ta flasim në fillimet e këtij muaji, do kemi gjëra, do dalin mbi sipërfaqe skandale shumë të mëdha. Skandale. Po. E mbajeni mend këtë. Dhe çfarë muaj skandaleve dhe palishmëritë që janë bërë 19 vite përpara. Do dalin tani. Po. Lumata që trokasin për problemet që do ndodhin dhe mund ta mbyllin dhe mirë ata që nuk e kuptojnë dhe janë në ajër dhe flën në dafina. Është Zot na ruaj. Se më kujtove një shprehje të Biblës që thotë trokit dhe do të hapet, kërko dhe do të jepet. Dhe kjo është shumë e bukur, kështu që nëse nuk kërkon nuk ka se si të të vijë diçka. Është logjika, është vetë logjika një njerëz që nuk lëviz, a dhe ujë që nuk lëviz nuk pihet. Patjetër. Është ligji i jetës. Përpara se të fillojmë tek parashikimi për secilën shenjë që unë dua ta kemi gati 20 minuta kohë për ta dhënë të detajuar për ata që na ndjekin, sepse shpeshherë kur ju dilin në ekran themi, po kaq shpejt e mbylli, nuk na tha ndonjë gjë më të mirë se njerëzit janë të prirur të dëgjojnë gjëra të mira dhe kjo është që e mirë. Disa nga datat më të rëndësishme të këtij muaji për të gjitha shenjat, cila do të jenë që ne është mirë ti mbaj mend. E përgjithshme është muaj i mbar, por nëse do të veçojmë, domethënë 4-5 ditë, domethënë 11, 12, 13 për shembull, ose 17, 18, 19. Është ndikim, sepse ka të bëjnë shumë me çështjet dhe gjërat të mëdha që atëherë fillojnë të ndryshojnë. Duhet jemi të kujdesshëm, ose nuk marrim shtëpi me qira ose nuk blejmë në ato kohë. Nuk duhet të marrim gjë gjatë asaj periudhe e ke fjalën. Jo, në këto data jo. Në këto data jo. Sepse hëna e plotë. Hëna e drerit kuq, do të thotë që që kishim? Mbrëm ishte, parmbrëm, po. Kjo do sjelli gjëra të mëdha. Do ta shikojmë, këtu do jemi. Të mira. Në këto që ju thash. Të mira. Kemi shumë të mira, po kur del diçka edhe njerëzit që ju kanë hyrë në hak. Mirë, okay, po e kuptoj. Do arrihet ajo çka ata do t'i trokasin vetë ata që e din shumë mirë çka ka ndodhur. Ata na kërkojnë diës, por njeriu i drejtë asnjëherë nuk është agresiv. Po fal, patjetër, falja është. Por në anën tjetër, mundësi që do jepen të shikojmë dhe tani tu do jemi, do kujtoni. Ka një mundësi shumë të madhe dhe një ndryshim që i të ndjoni rrjetet sociale, mund të ndjoni gjithë shka, ok, është i gabim fatal që ndodhë, sepse i marin shkrime nga ngotë ndryshme dhe i kopjojnë gjitha, mirë bëjnë, se jo, por më bëdhe qefi nga dojnë, sepse janë disa që mundohen në fushën astrologjisë, është kënajsi, pse jo, të mësojnë nga astrologjia e vërtet, të mësojnë nga planetet, mos mësojnë nga momentet, gjërat momentale, nuk ka lidhje.
të shikojnë gjërat që janë elementare 1 2 3 me radhë. Mundësit që janë tani në këtë muaj, mund të quhet muaj begat. Mund të quhet muaj i vështërsive sepse disa persona janë mësuar me punë të lehta. Dhe do t'ju duhet tani të sforcohen, por ajo ka vlerë më të madhe, sforcoja ka vlerë djersa. Pa ajo të dhe sa, ekonomike dhe shëndetësore. Sa më të vështira ndonjëherë janë gjërat aq më shumë shijojnë në fund ai triumfi. Fillojmë me dashin. Fillojmë me dashin. Për muajin korrik, si do ta korrik. Po. Dashi ka ndikime shumë të mira, duke veçuar pak 10 ditën e tretë, shenjës së dashit për një arsye. Sepse dashi në 10 ditën e tretë aty që kanë lindur 10 ditën e tretë. Që kanë lindur në 10 ditën e tretë. Është mundësi që ta marrë 21-21, që ta kuptojnë, në 10 ditë. Ka një ndikim shumë të madh tani, përsa përket i pari i dyti kanë merre me ekonominë, merre me ndryshimet, 10 ditë qytet do ketë ndryshime të mëdha, për shembull, nga një qytet në qytet tjetër, nga një shtet në shtet tjetër, dhe duhet të jenë shumë kujdesshëm lëvizjet që do bëjnë. Ose janë në një punë, dhe do thonë që do lëviz nga këtu se më ka dhënë njëri 5 lek, kurse këtu marr 5.8. Aty që më kanë thënë mua. Aty ku jam, marr 5. E marr vesh. Tu është problemi. Më mirë atë që merr dhe atë pesë dhe ketë sigurt se sa perspektive të asgjë. E kuptoj. Se shumë raste do ndodhin pikërisht tani. Do të jemi me këmbë tokë, sepse shumë gjëra do të ndikohen. Të shenjës së dashit kanë mundësinë. Duhet të kenë kujdes dhe vëmendje në çështjet ligjore. Sidomos, nga data kemi datën 10, kemi datën 11 dhe kemi datën 27 dhe 29 të korrikut. Të korrikut. Do të jenë të vëmendshëm. Të trokasin aty ku duhet sepse shumë gjëra do të ndodhin si në çështjet e punës ose kanë një problem në edin, por nuk e shfaqin. Çfarë themi me pasuritë paluqme, çështje kadastrave të çënta, çfarë po ndodh? Po, kanë kaluar online të gjitha. Tani do shikoni, e kemi thënë, po të vini re të shkruani diku, do shikoni se çfarë kemi, jo se nuk jam unë as i dërguar i Zotit. As sepse krijuesi ka dhënë letër me vlerë për të jetuar robi dhe ka dhënë mendjen për të parë të punuar drejt. Dhe çfarë ndodh në rastin konkret? Ato pse? Sepse kanë të bëjnë planetet në këtë periudhë ku dalin në sipërfaqe. Do duket fije flokut në dritë hënës. Është erdhi momenti. Njerëzit nuk e kuptojnë. Dhe lumë ata që kanë një prua afër. Jo ata që janë mësuar në saltanet ose janë mësuar në pallate, lën për shembull fshatin, lën gjithë gjërat atë vjen puna pastaj do shkojnë aty ku kanë qenë. Mirë, por nuk do ta gjejnë vetëm atë, sa e kanë shitur. Vetë ta. Dhe këtu është problemi më. Ashtu. Shëndeti si paraqitet? Me shëndetin nuk po i futemi fare, sepse ja lëm mjekësisë më mirë. E kuptova. Financat? Për financat. Për financat do jenë të vëmendshëm, mos prishim më shumë se ç'duhet. Ken një karar, them unë. Nëse kjo është në anën e tyre dhe stabilizim. Stabilizimi është mbas datës 15 e tutja ndikime shumë pozitive dhe favorite. Dhe kanë mundësinë. Vjojmë të shenja e radhës. Demi. Shenja e demit. Demi, shkatësia, mundësia, realiteti, që ata kanë dokumentacionet që kanë bënë shenjës të demit të tre ditëshët, si të mos një ditë që parë, është shumë i favorizuar për dokumentacionet, ose një pabesi që i është bërë shenjës të demit, qoftë pasuri, qoftë dokumentacione, ka dhënë para, nuk i ka marë, ato para për dokumentacione, vjen momenti tani, o merë para dyfish, ose ka probleme vet x apo epsiloni me demin. Kur demi është shumë i drejtë për së drejti, dhe demët janë të favorshëm në fushën e punës tyre. Ka një ndikim shumë të madh tani, nga, e kanë filluar për shumë, nga fundi i muajt prill, jo se ka qenë muaj tyre, maji, nuk ka lidhje, por atëherë kanë filluar të ecin përpara. Dhe vjen momenti tani i stabilizimit dhe i vazhdimësisë së tyre në fushën e punës, karrierës dhe dokumentacioneve. Është momenti më i mirë i mundshëm dhe stabilizimi në anën tjetër. Është një moment gjithashtu të palidhurit, ka një ndikim shumë të madh, një njohje kthehet në lidhje serioze. Dhe është momenti më i mirë i mundshëm tani. Nëse bën lidhjet e njohjes, sepse ka të bëjnë shumë në datën 17 me hënën e re në shenjën e gafores, jep një mundësi kaq të madhe, sepse gafuret është familja. Gafuret është ekonomia, stabilizimi, kursimi. Ka shumë gjëra gafuria, po do të flasim në moment tjetër. Bëjnë shumë e marrin pak, po tani do të stabilizohen, do të balancohen. Në çështje ka bën shenjën e demit, edhe demi ka një mundësi, ka dhe kurajon të arrijë aty kudo. Në dashuri kanë bën shumë edhe lidhen me shenjën e akrepit. Dem akrep, nëse kanë njohje këtë lidhje serioze, nëse janë në biznes, mund të bëjnë biznes të shkëlqyer dhe kanë mundësinë dhe momentin që ata kanë për ta stabilizuar atë. Dhe vazhdimësia duket e mbar. Kalojmë tek binjakët.
shenja e art, mund ta themi, sepse binja këtë kanë komunikimin tani. Vërtet. Në fushën e komunikimit po. Meqense ka një ndikim shumë të madh, duke pasur parasysh nga data 11 kemi Mërkurin që shkon në Luan dhe jep një mundësi shumë të mirë deri në datën 29. Kanë një shans shumë të mirë shenjës së binjakëve, mund të marrin përsipër sipërmarrës në punë, në biznes, kanë shanse shumë të mëdha. Në çështjet që kanë të bëjnë me udhëtimet, do bëjnë pa kujdes me udhëtimet, sepse me ndikimin e Afroditës në retrograd, në krahun e kundërt, Venusin, që është paraja, është dashuria, mos keq kuptohen, se shumë fjalë mund të dëgjojnë në këtë periudhë, por nuk janë fjalë të vërteta. Sepse fjalë burimi i një informacioni, nëse nuk e di nga vjen, nuk është nuk duhet ta besosh domosdoshmërisht. Nuk duhet ta besosh dhe nuk duhet të përballesh me njeriu të dashur, me njeriu që ke përball, me njeriu që ti dëshon sepse bie viktimë e vetvetes. Ja, dhe kjo është diçka shumë e madhe që binjakët duhet ta kenë kujdes në mendje këtë gjë. Stabilizimi dhe ekonomia është aja dhe zhaja për ta. Kur mund të ishte më e mira, është kjo periudhë pra që thash, është i gjithë muaj pothuajse, duke veçuar disa data, por momentet janë pikërisht tani. Dhe është koha për të stabilizuar ekonominë dhe dashurinë e tyre. Një lidhje me dash në largësi është më se mundur në çështjet, do të thonë, kanë bashkim. Është diçka shumë e madhe. Vijojmë te gaforia. Gaforia, shenja muaj, shenja dashurisë, shenja dëmshurisë, shenja shumë gjërave, mundësive që ata japin tani, koha që ata kanë. Çfarë padrejtësish janë bërë gafores, do shikoni tani çka të bëjmë me gaforen. Gaforet kanë rritje në detyrë, rritje në ekonomi, frika nga të tretët për gafore, se gafore nuk paraflet shumë, po mbush gafore si puna akrepit, akrepet flasin me sys, flasin me fjalë për shembull. Gaforet kanë këtë që hanin natë në vetvete, durojnë shumë, po shpërthyen zor se hapish një digë dhe ti marrë për para gjitha. Jam e rrethuar nga gafore dhe i di pa ka shumë. Ta thamë në realitet, se flasim në realitetin, nuk flasim, flasim shkencë. Si do ta kenë shëndetin gaforet? Këtë muaj. Nuk do të doja futeshim tek shëndeti. Jo, jalem shkencës, jalem mjekësis. Mirë, e okej. Okay. Financat si... Dhe në koshjend në atë që them se... Si kanë financat? Për financat. Nëse po ma thua ka me shumë për gafore, gafore duhet kënë kujdes në lidhje me ftohje, e supozojmë shto. E kuptoj. Në tjenë kujdes edhe me kocën, se gafore të kanë. Po qësë si, nuk i... Problemet me kocën. Do të flasim një moment tjetër për astrologjin mjekësore. Shumë interesante. Po, në moment tjetër, edhe ta themi me fishën se nuk du të flasë për te asaj që... Ti jemi korekt, po. Jo, jam korekt për këtë gjëra dhe duhet jem korekt. Në çështë që kanë të bëjnë, me anën ekonomike, kanë mundësin tani, dhe ju them nga forës 1.000.000%, jo 100%, që kanë për të shitur një çështë pasurie. Është e mundur të realizohet. Do të shesin diçka, për shkak që kanë shumë kohë që nuk e shesin dot. Kur mund të bëjnë një reklam akoma, që mund ta bëjnë tani. Tani, në këtë hënë të plotë, deri më datën 17, sepse kjo periudhë kemi hënën e plotë tani, dhe hëna është në të ngrënë. Hëna në të ngrënë, çfarë bën? Përgatitesh për shitjet për gjërat që do të bësh, dhe në hënën e re, janë themelet e së ardhmes. Me datën 17, kemi hënën e re në gafore. Në këtë shenjë. Ja, kuptoj. Ne ju jep mundësi, njëherë në 17 vjetë që lanë, 19 vjetë më falë, se 17 kanë qenë disa gjëra tjera, kanë një ndikim kaq të madh tani. Dhe është momenti i tyre, momenti i gaforeve. Heqi pa drejt nga puna. Do marrin të gjithë paratë që janë heqi pa drejt. Po do ta marrin, diku i sot thoshën fol po dishë. Ja tani i thon ku ju kërkojmë gjës, sa ju detyrohemi. E kuptoj. Se ka ardhur momenti. Ka ardhur momenti. Çështjet shpirtërore të shenjës së gafores kanë të bëjnë shumë dhe lidhen shumë me peshk apo me akrep të ditit të parë, por duhet pasur kujdes sepse fjalët Najëri merë i merera, kështu që do tjetë me kam tokë pra të që ka do të bëjnë. Jemi tek Luanët. Luanët. Me kese Luanët duket, tani, ka një ndikim shumë të madhë, sepse edhe nga ana e punës dhe karierës, por Mërkuri në shenjën e tyre, Mërkuri me datë 11, kjo futet tek Luani, u jep mundësi për stabilizimin. Luanët janë shumë të butë, duken Luanë. E Luanët falin. Luanët janë, mund të them, ndihmojnë, dhe nuk ta tregojnë asnjëherë atë ndihmë që t'japin. Janë luanët. Prandaj janë zemërgjër, janë njerëz me influencë, kanë shanse shumë gjëra dhe mund të japin njëri që shikojnë. Në vështirësi ndihmojnë. Luanët kanë mundësinë tani stabilizimin e punës së tyre. Ose kanë një punë, do të hapin një biznes, është momenti i tyre, kjo varet në individ pastaj. E kuptoj po. Kur i kanë lindur, kohën që ata kanë dhe momentin që ata bëhen. Lëvizjet që ata kanë
për të bërë luanët, e kanë tani, zakonisht luanët marrin, sepse kanë diellin, dhe e kanë mundësin për të stabilizuar gjithçka tani, edhe pse është pak në vështërsi luani, përse përket punës ose atë që do të bëjnë për veten e vet. Edhe është momenti tani që të gjej rrugë zgjidhje. Në anën e dashurisë, pak vëmendje. Jam pak fajtor pa dashje. Por mund ta zgjidhin pikërisht tani, sidomos me ujor apo me britësi apo 10-12. Vjen tek Virgjëresha. Virgjëresha. Virgjëresha mund të thuhet që në ekonomi as kas mbarohet. Virgjëresha. Virgjëresha pozicionohen shumë tek çështjet e vogla. Dhe janë detajist shumë. Janë shumë në detaj. Për ne thonë, aromat e mira janë shqet vogla. Virgjëreshët e kanë këta. Dhe çfarë bëjnë virgjëreshët në këtë periudhë? Mendojnë, logjikojnë, veprojnë. Kurse të tjerë dhe kemi dal ku dal. Po mendove, logjikove, që është në rregull, atëherë vepron. Këta e kanë virgjëreshët. Për ne, lumë ata që kanë virgjëreshët në punë dhe mirë ata që nuk kuptojnë virgjëreshët çfarë punë bëjnë. Një mundësi dhe një rëndësi të veçantë që kanë virgjëreshët tani, në këtë muaj, është muaj më solid në fushën e biznesit, në fushën e karrierës. Keni një mundësi plus në çështje që do të bëni ose në udhëtimet që juve keni. Në udhëtimet e 10 ditëve të dytë, do të bëni pa kujdes mbas datës 15. Mbas datës 15 tutje, shikojnë ose mund të marrin më përpara në telefon shoqërita ajrore ose këto që bëjnë presin, sepse mund të ketë më ca vonesa. Dhe këto vonesa prishin punë. Por para se të nisën nuk është keq të interesohen, nuk kanë diçka. Ana shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me dash dhe shigjetar është perfektja. Pak vëmendje të 10 ditëve të parë të shenjës së demit, sepse mund të kenë grindje momentale, por momentale. Për arsye ose për çështje familjare në të mirën e familjes. Kalojmë tek peshorja. Peshorja i jep rëndësi momentit përse përket këtij muaji. Peshorët kanë pasur vende kyçe, në fushën e punës tyre, në fushën e drejtësisë ose gjëra, sepse pranë peshore. Peshore është dashuria dhe mëshuria, janë dy gjëra bashkë. Mirë, por këtë moment, në këtë kohë, peshoret duhen me patjetër të trokasin për stabilizuar punën e tyre, momentin e tyre, në vendet e punë do bëjnë ndryshime të mëdha që kanë tani peshoret, jo për arsye sezoni ose çështë punë, por gjithë në çdo sezon po punoj dikush është në punë. Ajo çka është tani, ky moment u jep mundësi në rritje në detyrë, ose një burim të ardhës të dyta, është e mundur të ndodhi pikërisht në këtë periudhë, se është periudha më e mirë, dhe sa do delikatë që është, për shkak të kanë mundësi. Ajo që do kenë stabilizimin e familjes, një njohje e thjesht, mund të kthehet në lidhje serioze, sidomos me datën 14 deri me datën 20, sepse në datën 16 është anëre në gafore, u jep mundësi stabilizimi të lidhjes dhe mund të vazhdojnë të shkojnë deri në altar, sepse është mundësia e tyre dhe momenti. Akrepi. Akrepi. Akrepi dhe këtu mbaron horoskopi, kaq nuk na duhen të tjera. Për akrepët. Akrepët kanë shanse të mëdha nëse do flasim në 3 vitet e fundit. Ka pasur shumë debate akrepët në fushën e punës së tyre, në arsye të tyre se kërkojnë drejtësi. Por ka një na morim qafë kjo kërkesa e drejtësisë. Ka një problem akrepët gjithmonë sepse nuk janë si ata, sepse ata flasin me sy. Ku ta kuptoj tjetër se çka kanë ndërmend, çka ndërmend akrepi. Mirë, po momenti ama është tani, sepse nga njerë mund të flasi gabim, ai nuk flet. Mund të flasi për të mirë, prapë nuk flet. Edhe të tjerët janë në dilemë, mos ma tha për të mirë, si nuk e mora vesh, apo për të keqë. Për ne dalin, pse thonë një fjale kur vete një gjyqë? Pejgjë është pashja. Dhe jetë më mirë se sa ditë dhe ku e di, nga si e di dhe merë. Pa tjetër, se duhet t'ja pësh logari. Pa qënë e drejtë në logari. E vërtet. Qfar do me momentin të akrepët? Akrepët kanë dy mundësi të arta. Mundësi e parë është e punës dhe lëvizje nga i vend punë që janë, sepse do kenë kërkesa shumë të mëdha. Me firmë, me vulje rrupulla, edhe do të kujtoni ku janë akrepët. Akrepët në vende kyçe flas. Është një moment gjithashtu në çështjet ekonomike sepse kanë ndërmend të bëjnë një blerje. Kjo blerje realizohet. Nëse flasim, po mirë, ju realizojnë akrepët, e realizojnë dhe mund të kenë 70% të tyre dhe 30% në kreditim. Dhe këtë do ta marrin. Dhe është momenti dhe mundësia më e mirë për ta. Dhe vazhdimësia duke që është e mbarë, si në punë, në karrierë, në familje, do ke një rritje në detyrë, në rol drejtues. Është momenti pikërisht tani. Momenti i artë që është tani, deri në fundi i muaj dhe në ndori, deri në ndori, në datëlindjen e tyre të vitit, kanë mundësi të arta, mundësi rëndësi ka tash frytëzojnë për të mirë dhe ashtu siç ata duan. Dhe gjithmonë akrepët duhet të jenë të vëmendshëm. Kur do të bëjnë ndryshime, gjithmonë akrepët që ta dëgjojnë kudo janë, akrepët kanë
ditët gjithmonë, ha, nuk ndryshon, kanë të mërkurën, të premten, të diel gjithmonë. E mërkurë, e premten, të diel janë mundësit e ata për ta, që arrinë aty ku duan, po kanë edhe në individ pastaj që ka të bëjë në fushën e tyre. Në anën e dashurisë, të palidhurit kanë ndikim shumë mirë megafore dhe me ujor. Kurse stabilizimi në familje dhe në vazhdimsi duket e mbar. Shumë mirë. Kalojmë tani tek shigjetari, se po na ikin minutat Jorgo dhe duaj që të edhe 4 minuta kemi gati. E tani më mblodhe këtu. E ishte mirë deri tani. Prandaj thash pra, me akrepin mbaroi horoskopi. Në lidhje me shigjetarin, shigjetarja s'ka zmarohet. Në çështjet ekonomike do stabilizojnë çështjet ekonomike sepse nisi një udhtim të ri në fushën ekonomike, lëvizje nga i vend punën që kanë qenë jo në rehatin e tyre, se s'kan pas rehat ndonjëherë, por tani jepet një mundësi shumë e mirë për stabilizuar çështjet e tyre, për stabilizuar punën e tyre dhe në lidhje me anën shpirtërore, ndikimet janë shumë pozitive, sidomos me dem dhe me peshk, është aja dhe zheja për ta. Edhe një udhëtim i largët është i mundur të ndodhë, ndash është mund të jetë lotari ose diçka tjetër që ata e presin realizohet. Britçapi. Britçapët. Britçapët stabilizojnë ekonominë një, dashurinë dy. Po të marrin dashurinë, dashurinë janë pak fajtorë dashurinë. Sepse disa raste që kanë pasur, nuk e mbushur mendja, kanë dëgjuar thashë theme dhe bën pishman. U ju them Britçapët tani, në çdo gjë, në çdo drejtim, në çdo aspekt, ta shikojnë tjetrin që kanë përballë, jo njerëzve që flasin pas krave. E kuptoj. Tu është i problem shumë i madh me Britçapët, se Britçapët kanë dorën e ftohtë kur ta japin, por kanë zemrën e zjarrt që nuk e kupton njeriu, nuk e shikon. Dhe çfarë bën me Britçapët? Britçapët tani kanë momentin më të mirë, momentin e art në stabilizimin ekonomik financiar dhe vazhdimësia duket ideale. Ujorët. Ujorët stabilizojnë një problem që kanë pasur që është e punë e mbyllin dhe fillojnë një diçka të re në fushën e punës, a është punë shtetërore, a është punë i vetpunësuar, a kanë diçka tjetër se kanë mundësinë për ta realizuar dhe momenti është pikërisht tani. Dhe është koha më perfekte, më ideale e që ndonjëherë në stabilizimin e punës, në stabilizimin e anës shpirtërore, lidhjet më të suksesshme janë ato që janë të largëta, që kanë të bëjnë presupozojmë Shqipëri, Angli ose Shqipëri, Greqi, ku diun, raste të tilla dhe kanë bashkim familjar dokumentacione. Është diçka shumë e madhe për sa përket ujorëve. Dhe e fundit peshqit. Peshqit në fakt do të thotë që lem zot rroj në fushën e ekonomisë. Kanë vujtur shumë, po. Kanë vujtur shumë, por zoti u shpërblen. Krijuesi u shpërblen për atë që kanë bërë, sepse kanë pasur me djersën e tyre. Në disa raste kanë pasur probleme shumë të mëdha, nuk kanë marrë paratë e tyre, nuk kanë marrë rrogën e tyre akoma. Dhe në thonjza, këto drejtuesët që bien mbi ta, që nuk kanë fare vin nga vin, dhe i bin qaf një peshë që ka marruar një dy universitete. Dhe vjen momenti tani e shpërblimit. Shpërblimi çfarë është? Puna dhe vendi dhe në rolin drejtues. Dhe kanë mundësinë e stabilizimit të tyre në vitet që do vinë. Jo në muaj që do vinë, në vitet që do vinë. Në vitet që do vinë. Po, e kanë shenjë së peshqeve. Kurse në anën shpirtërore, lidhjet me gafore, shigjetar dhe peshore është perfektja. Gafore, shigjetar dhe peshore. Nga lekët si do ishin këta të peshqeve? Me që kuptova të gjitha shenjat, këtë muaj e kanë shumë të mirë dhe mua më bëhet shumë qefi. Për shëndeti nuk më the shumë, po uroj që mos ketë probleme serioze asnjë nga shenjat, ti je në rrugën e mbarë dhe unë të falenderoj shumë për kontributin dhe për gjitha informacionet që përcollen në herët në MCN. Unë të falenderoj. Dhe ku do që të ndjekin njerëzit në tek... Pa tjetër, mund të gjejnë tek astrologu.al, të gjitha informacionet e Jorgos i gjeni aty dhe shuani çdo kuriozitet.